Shqiptarët janë dalluar në shekuj për një tolerancë unike ndërfetare, gjë e cila ka lidhje edhe me vetë historinë e pranisë të bashkëtesës së besimeve të ndryshme fetare. Gjatë periudhës së komunizmit, ata u detyruan të fshihnin besimin fetar të tyre. Çdo ritual, çdo fest ishte ndaluar, por jo brenda shumë familjeve dhe jo brenda zemrës së çdo besimtari. Gjatë kësaj periudhe, njerëzit kanë qenë në kushte shumë të vështira jetese dhe rrezikonin jetën e tyre. Përsërisht, agjeronin në fshehtësi. Vetëm pas viteve 90, shqiptarët mundën të fillojnë sërish të shprehin lirisht mendimin dhe besimin e tyre. Pavarësisht peripecive që kanë kaluar, feja islame në vendin tonë dhe paçka se njerëzimi ka qenë vërtet i varfër, sërish bujaria dhe mikpritja në shtrimin e iftareve është një tjetër aspekt identifikues i islamit. Tradita e Ramazanit ruhet me fanatizëm, si në qytete, ashtu edhe në fshatra. Edhe sot, edhe pse jemi në epokën e teknologjisë dhe materializmit të skajshëm, çdo ditë më shumë shtohen të rinj të cilët praktikojnë ritet e fesë islame, mes të cilave edhe agjerimin. Janë jo pak, por rreth 70% e popullsisë në Shqipëri që përkasin fesë islame. Ndoshta jo të gjithë i dinë me përpikmëri ritualet, apo janë dhe praktikant, megjithatë, pothuajse të gjithë e ndjejnë afrimin me Zotin gjatë këtij muaji të shenjtë. Përgjithsisht shqiptarë që praktikojnë agjerimin, jo vetëm heqin dorë nga ushqimi, por edhe nga veset dhe veprat e këqija, apo dhe nuk konsumojnë alkol. Sigurisht, nuk mungojnë dhe namazet në xhami dhe shtëpi, por edhe leximet e Kuranit të madhërisëm. Allahu Akbar. Çdo ditë gjatë muajit Ramazanit, në pamjet të parë duket sikur asgjë nuk ndryshon. Por besimtarët mbartin me vete përkushtimin dhe besimin e tyre. Zjojnë herët në mëngjes, nisin ditën, i përkushtohen familjes, shkojnë në punë, rikthehen më pas për të vazhduar ritualin e agjerimit deri në hapjen e iftarit. Koha e agjerimit për besimtarët të musliman shqiptar shkon rreth 16 orë, por ata nuk kanë kohën, nuk dinë të thonë lodhëm, apo të tregoj shqetësi. Ata e din se agjerimi të mëson se sa rëndësi ka që të paktën një muaj në vit besimtari të rifreskoj besilidhjen e fes dhe të besimit, duke u dëshmuar si individi shëndoshi një shoqërie që për erë ka nevoj për përmisim. Për të pasyruar këtë realitet, dy besimtari në kanë rëfyër një pies nga dita e tyre gjatë muajt Ramazanit. Njëra për tyre kryen punë fizike dhe tjetra intelektuale. Unë quhem Dallan Dyshe, Qamili. Historia e ime e agjërimit nuk fillon sot, në këtë muaj të shenjtë të agjërimit, po fillon që në vitin 2002. Pas një sprove, që unë sprovova nga Allahu, aty nisi edhe bindja ime ndaj fesë islame. Qysh në muajin e parë që më ndodhi aksidenti, unë qysh në muajin e parë fillova më njëherë të hy në fenë islame. Dua të përcjellë një mesazh me këtë të gjithë atyre njerëzve që kanë një gjendje shpirtërore të keqe ose që ndjehen keq për çdo veprim që ato bëjnë, të mbështeten vetëm tek Allahu i Madh. Muaji i Ramazanit është muaji i sakrificës dhe i madhërimit të Allahut xhelesh. Në afërdita punoj si operatore në një institucion për 28 vitesh. Mamaja ime ka qenë besimtare që në fillesat e veta të jetës vetë dhe që prej moment që u rrita dhe kuptova, mamaja në shtynë të themi fjallin e parë, bismillah, dalin nga shpjanë, bismillah, agjëron të shpesh dhe agjëron të fshetas, pasi ishte e koha harmonizmit dhe nuk lejohet të agjërohet. Një këpër atërë unë kësha dëgjuar për agjërimin. Ajo shpesh qanë dhe kur maron të agjërimin dhe unë nuk e kuptoja. Thoja pëse qanë. Por kur filloha të agjëroj vetë, një kuptova që agjërimin është një ndjenjë shumë e bukur dhe kur maron të vjen shumë keqë.
Një ditë maja më tha që sot është natë kadri dhe do agjërojmë se shumë mirë të agjërosh. Dhe unë fillova të agjëroj si pa e kuptuar. Kështu, vite pas vite, agjëroj një ditë, 2-3 ditë, dhe më pas, fillova një kurs për islam, dhe aty fillova të agjëroj të gjithë muajin e Ramazanit. Dhe kështu që prej atyre, u vënë shumë vjetë, më shumë se 17 vjetë, që unë agjëroj gjithë muajin e Ramazanit. Ka një veçanti të madhe të popullit shqiptar që pret këtë muaj të shenjtë Ramazanit duke u rënë dobëve, duke fjetur herët dhe më pas për të zuar po herët në mëngjes për syfyrin. Rënja e daullës është njoftuese për orarin e mbylljes së syfyrit dhe më pas të hapjes së iftarit. Për sa përket iftarit, në të gjitha trevat shqiptare është traditë që të hapet gjithmonë me një gotë ujë për të rregulluar metabolizmin e trupit që nuk ka patur ushqim për një kohë të gjatë. Ndërsa, vitet e fundit, kjo traditë është këmbyer edhe me përdorimin e hurmave të Arabis që vijnë me shumicë nga vendet arabe gjatë kësaj periudhe. Tradita e shqiptarve është që iftari të hapet me petulla me mjalt ose me reçel. Pastaj vijon me supë dhe gjella tradicionale shqiptare është kima me vez, ndërko që disa krajina përdorin dhe si pije madje pekmezin e rushit dhe të kumbullës të tretur me ujë. Gjatë periudhës së komunizmit, të familjet shqiptare zakonisht përdoreshin fasulet, lakrat, turshit apo patatet. Për muajin e Ramazanit, ruheshe mishi i thatë, fasulet dhe më pas mblidhesh edhe bulmet për të konsumuar gjatë kësaj periudhe. Kush kishte mundësi të thërte edhe ndonjë bagëti të imët, por kjo ndodhte në shumë raste të rralla. Gjithashtu produktet e bulmetit zinin një vend të rëndësishëm gjatë këtij muaji. Ndërsa sot, tryeza e iftarëve për shqiptarët është shumë e pasur dhe preferohet që tradita e të ngrënit të jetë në shtëpi. Gjatë muajit të Ramazanit është një prej natëve më të begat, që quhet nata e kadrit. Për rëndësinë dhe pozitën që kjo natë gëzon tek zemrat e njerëzve, e tregon dhe fakti që pothuajse i madhe dhe i vogël, ditën që i paraprin natës së kadrit e agjërojnë. Madje, ndër shqiptar ekziston ende mendësia se agjërimi i kësaj dite shlyen detyrimin që kemi për të agjëruar gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Ana pozitive është se numri i agjëruesve rritet të ndjeshëm në këtë natë të bekuar dhe të gjithë janë të ndërgjegjësuar për vlerën dhe dimensionet që ka kjo natë. Në vendin ton, nata e kadrit shpesh lidhet me termin natë e mirë, ku besimtarët e theve të ndryshme madje bëjnë ëmbëlsira të shumta si hasudhe me ara apo hall dhe shpërndajnë më pas tek fqinjet e tyre dhe farefis si shenjë bamirësie dhe mirënjohje ndaj të mirave që Zoti u ka dhënë në jetë. Në këtë muaj ndodhet një natë e cila është më e vlefshme se 1000 muaj. Dhe kjo është nata e kadrit, për të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, Lejlatul Qadri khayru min alfi shahr. Nata e kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj, që do të thot 83 vite e 4 muaj. Dhe kushdo që e adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala në këtë natë, duke ia qelluar asaj, i madhi Zot ja fal atij mëkatet që ka vepruar më parë, nga se pejgamberi, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, ka thënë: Men qame lejletul kadri imanën u ahtisaba, gufjera lehu ma të kaddeme min dhëmbi, ku shpalet natën e kadrit me besim të sinqer, duke kërkuar shpërblimin nga i madhe i Zot, Allahu subhanahu ta'ala ja fal ati më katër që ka vepruar më parë. Pas agjërimit vjen festa e Bajramit për të gjithë besimtarët musliman. Kjo ditë është ditë që mbulon me gëzim dhe are zemrën e besimtarit, i cili përgjatë një muaj ju përkushtua me plot sinqeritet Zotit, duke agjëruar, duke falur namaz, duke dhënë lëmosh, lexim të Kuranit dhe duke bërë lutje. Dhe jo vetëm kaq. Gjatë këtij muaji besimtarët bashkohen më tepër me familjarët e tyre, duke bërë vizita si dhe pajtime dhe duke falur çdo hatërmbetje. Muaji i shenjtë i Ramazanit nuk është vetëm gëzim, por edhe trishtim që mbaron kaq shpejt. Por gjithsesi, çdo besimtar e di që adhurimi ndaj Zotit është çdo ditë e çdo moment të jetës.